ministri, Brënçë Mervin Hoxha nga Shkodra, ndjekim tani. Keqardhje për deputetët e opozitës, të cilët ushtruan dhunë ndaj punonjësve të policisë dhe punonjësve të gardës, që ishin atje për të kryer detyrën. E drejta e tubimit do të garantohet gjithmonë nga ana e punonjësve të policisë, kurse e drejta e dhunës, e djegjes, shkatrimit, goditjes së punonjësve të policisë nuk do të tolerohet. Ka patur një tentativë për nxjerrjen e armës nga efektivi siç pretendohet? Në deklaratën e policisë shtetit të dhënë dje rreth mesditës është shprehur qartë se nuk ka pasur asnjë tentativë të nxjerrjes së armës nga ana e punonjësve të policisë. Dua të ritheksoj edhe një herë, në ligjin për tubimet është përcaktuar shprehimisht rastet e përdorimit të armëve të zjarrit. Forcat e policisë së shtetit, të cilët kanë qenë pjesë e planit masave të drejtorisë policisë Tiranë, nuk kanë pasur dhe nuk kanë qenë të pajisur me armë zjarri. Faleminderit. Është normale, zoti Hoxha, që policia... Po, është normale që deputetët përballen me policinë e shtetit, policia të jetë prezente? Edhe të ketë prekje fizike ndaj atyre që kanë imunitet, të themi, qoftë fizik, qoftë edhe... Sulmi i deputetëve ndaj policisë dhe gardës së Republikës në prag të marrjes së ditës së negociatave dhe antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian nuk është i pranueshëm, sepse forcat e policisë dhe garda e Republikës është atje për të mbrojtur institucionet kushtetuese. Ka patur prezencë të forcave të FNSH-s në kuvend, ashtu siç akuzon opozita. Forcat e policisë së shtetit, të cilët kanë qenë të planizuar me shërbim për mbrojtjen e institucioneve, kanë qenë atje për të bërë detyrën dhe mbrojtjen e institucioneve. E ritheksoj edhe një herë, ndjej shumë keqardhje që forma dhe mënyra e intimidimit dhe imponimit të kësaj majorance me mjete shkatruse djegse nuk është forma e duhur dhe bie ndesh me parimet e demokracisë. Cila do jetë përgjigjja e policisë ndaj mosbindjes civile që tashmë ka paralajmëruar dhe në fakt po e zbaton opozita në aksionin e saj opozitar? Mosbindja civile është një term i cili po keq përdoret. Punonjësit e policisë janë atje për të ruajtur rendin dhe qetësinë publike konform ligjeve në zbatim. Asnjë kapërcim tjetër nuk do të lejohet në kuadër të mbrojtjes së institucioneve dhe kushtetutës. Faleminderit. Ka qenë ministri Hoxha nga Shkodra, teksa ai është përgjigjur pyetjeve dhe interesit gazetarëve lidhur me situatën e ndodhur ditën e djeshme në parlament. Ndërkohë, opozita me sa duket nuk do të lejojë asnjë seancë normale në Kuvendin e Shqipërisë. Javën e ardhshme që parlamenti nuk mblidhet në seancën plenare, opozita është vendosur aksionin e saj në Strasburg. Do po më pas se çfarë do të ndodh. Lidhem tani me kolegun Osman Stafa për më shumë informacione mbi zhvillimet e ardhshme me protagonistë opozitën. Osman, përshëndetje. Dihet që sigurisht e lajmëruar edhe nga opozita, deputetët e Partisë Demokratike do të zhvendosen në Strasburg. Si do të vijojë atje?